Qëse ju e shihni këtë krijesë në shtëpi apo dikur rrugë, ju duhet me ikë sa më larg. Ne njohim shumë kofsh apo insekte të tjera, mirëpo kjo është shumë diçka tjetër. Por nëse ju e shihni këto, ju do mendoni se kjo është ndonjë flokë apo ndonjë pendë zogut, mirëpo në realitet kjo është më e rrezikshmja në botë. Dhe kjo është një vëmendje që është gjetur në vitin 2020, edhe disa dietar shkencëtor nuk kanë dhënë se çfarë më bën se si më largu këto. Ka dhe shumë vende në Evropë që këto janë gjetur. Qëse ju do e prekni këto pa qëllim, nuk të shkoj ora shumë e largët ku ju do merrni një sëmundje shumë të keqe. Nga që ajo vëmja përmban një helm shumë të keq, ju gjithashtu do helmoni. Dhe trupi tuaj do ju paraqiten shumë shenja, gjë që ju do e merrni vesh aton për një orë. Qëse ju e keni prek aton, sa ajo ju ka prek juve pa qëllim, ju duhet me njëherë mi la dorë shumë me shampan, dhe gjithashtu me la dhe vendin me akull dhe me shampan se ku ka ndajt ajo. Qëse ju nuk do e lani trupin tuaj ose nuk do të shkoni te mjeku, atëherë do vi vdekja.